Sekretari I jashtëm I Britanisë së Madhe David Cameron pas ditën e së martës gjatë raportimit në Komisionin për Punë të Jashtme të Parlamentit Britanik ka treguar sërish se sulmi terrorist në Banjs dhe takimi me trupat britanike që kanë zbërkuar në Kosovë në kuadër të KFOR-it që ndër arsyet kryesore të vizitës madhore javën e parë të vitit. Cameron ende është I rezervuar në dhënien e detajeve se çfarë me saktësi ndodhi në Banjs me 24 shtator 2023. Ai është I bindur se është parandaluar një sulm edhe më I madh. Sekretari britanik nuk është kursyer së shprehuri qëndrimin aktual të mbretërisë bashkuar e disi edhe talatëve të tjerë ndaj Serbisë, e cila është ende subjekt jetimeve nëse shteti ka gisht në agresionin e 24 shtatorit, duhet të shprehim frustrim të madh karshi qëndrimit të qeverisë së Serbisë. Ne nuk kemi ndryshuar mendim se duhet I japim një mundësi Serbisë që të ketë synime euroatlantike dhe nuk kemi ndryshuar mendim se nëse ata e duan një të ardhme duhet të ofrohet. Por e ndjej një frustrim që rritet për faktin se sillen në këtë formë dhe bëjnë këto gjëra e duhet jemi të qartë sa I përket kësaj. Nuk e di nëse BE dhe SBA ndjejnë të njëjtin frustrim. Duhet I pyesni ata, por kanë vërejtur nervozizëm edhe tek ata gjatë bisedave sepse ajo që ndodhi në Banjsk ishte rrezik I jashtëzakonshëm, thaj. Rasti I Banjskës dhe jo vetëm sipas Cameron, duhet I shërbej perëndimit për ta rishikuar qasjen e tij ndaj zhvillimeve në Ballkanin Perëndimor, natyrisht edhe në Kosovë. I bindur edhe për qëllimet e Rusisë për destabilizim, për të cilat tha se po përdor veglat e saj në Ballkan, përfshi Serbinë.